Llogaria juaj është bosh, është fraza që ka lexuar studentja e farmacisë kur ka shkuar të tërheqë bursën në bankomat. Prafërsisht 4 muajsh. Fakt nuk na japin fare përgjigje dhe kjo është akoma më zhgënjyese. Një grup studentësh përfaqësues të bordit kombëtar studentor kanë bërë një kërkesë pranë rektoratit të Universitetit të Tiranës, pasi prej më shumë se 4 muajsh thonë se nuk kanë marrë asnjë qind darkë, që u takon nga fondi i bursës për mundin dhe sakrificën e tyre. Këtë vit fondi është vonuar jashtëzakonisht shumë, po futemi në muajin e 5 dhe studentët nuk kanë në llogaritë e tyre asnjë qind darkë. Ky fond modest prej 10.000 lekësh i ndihmon studentët që të përballojnë shpenzimet e ndryshme që sa vinë shtrenjtohen në qytetin e Tiranës, por jo vetëm. Një student me këtë fond, në momentin që ky fond i vonohet, ky student automatikisht nuk i bën dot mirë llogaritë e jetesës dhe shpenzimeve që ai ka në qytetin e Tiranës. I kontaktuar nga News 24 me telefon, rektorati Universitetit të Tiranës thot se vonesa në kalimin e bursave ka vetëm fakulteti ekonomik për shkak të numrit të madh të studentëve ekselent. Rektorati sqaron se në datën 5 janar është bërë disbursimi i fondeve nga buxheti i shtetit për fakultetet e tjera të Universitetit të Tiranës dhe se brenda javës së parë të janarit janë shpërndar fondet nëpër fakultete. Përfaqësuesit nga bordi kombëtar studentor shprehen se janë në kontakt me studentë universiteteve në Tiranë, si dhe rrethë, të cilët thonë se ende nuk po shikojnë prej muajsh asnjë qind darkë në llogaritë e tyre. Janë 85% e studentëve që nuk i kanë marrë fare bursat. Ka fakultete të cilat kanë bërë disbursimin e 2 muajve fonde, për shembull, kanë dhënë muajin nëntor-dhjetor. Ka të tjera që nuk kanë dhënë fare. Në rrethe situata është e njëjtë si edhe në Tiranë. Afat kanë lënë për kalimin e fondeve deri në datë 23 shkurt, në të kundërt do të nisin protestat. Dhe deri të mërkurën kanë afat për t'i hedhur këto bursa. Qoftë ekselencës, qoftë për ndihmën ekonomike të shumë studentëve që e marrin. Kështu që në të kundërt ne do mbushim sheshet